Bismillahirrahmanirrahim. Kisha lexuar kohë më parë në Methneviun e Mevlana Xhelaluddin Rumiut një ngjarje shumë interesante që e sjell nga leximet mbi jetën e Hazreti Sulejmanit alayhi salam. E rilexova këtë ngjarje me disa ndryshime tek Imam Ahmed ibn Hanbeli. Ku thuhet se në kohën e Hazreti Sulejmanit meleku i vdekjes erdhi të vizitonte dërguarin e Allahut. Dhe në prani të Hazreti Sulejmanit ishte edhe një djalë i ri prej besimtarëve, të cilin gjatë gjithë kohës meleku i vdekjes e vështronte me habi. Aso kohë thuhet se melekët edhe gjindët shiheshin me sy të lirë. Pasi u largua meleku i vdekjes, djali i ri i shqetësuar i kërkoi Hazreti Sulejmanit alayhis salam një nder të madh. I tha, meleku i vdekjes më ka shiku gjatë gjithë kohës me një vështrim të frikshëm dhe jam i shqetësuar dhe mendoj se ka ardhur për të më marrë shpirtin. Hazreti Sulejmani duke qeshi, i tha, çfarë kërkon prej meje? I tha, të lutem nëpërmjet të erës të më çosh larg në Indi. Dhe Hazreti Sulejmani alayhi salam ja plotësoi dëshirën që kishte. Nuk kaloi shumë dhe meleku i vdekjes u kthye tek Hazreti Sulejmani alayhi salam. Dhe teksa flisin me njëri tjetrin, i dërguari i Allahut ju drejtua melekut të vdekjes. Djali i ri që ishte pak më përpara në mezhlisin ton, është trazuar shumë nga mënyra se si e ke vështru. Meleku i vdekjes i thotë, nuk e kam vështru me asgjë vetëm një habi shumë të madhe. E thot pse? Thot sepse e pash në pranin tane, ndërkohë që Zoti Gjithësis më ka dhënë urdhën që sot t'ja marr shpirtin larg në Indi. Të dashurit e mi, ajo që du me thanë në përmjet të këti shënimi dhe kësaj ngjarje, ashtë se çdo gjë në jetën tonë është shkru nga Zoti Gjithësis. Riskun tonë dhe e gjelin tonë nuk kelun as njeri. Atë që na e ka shkru Zoti, do të ndodhë pa tjetër. Sirianët thonë, atë që është shkru në balë, do të shohin sytë. E që do të thotë se nuk ka nevoj me i dhanë rëndësi, fjalëve të njerëzve, qëndrimeve të njerëzve, thanë, s'na gjukuan, menduan, s'menduan, mirë apo keqë për ne. Sepse të dashurit e mi, llogaria nuk është me robin e Zotit, por është me Zotin, Krijuesin e gjithësisë. Prandaj të dashën dhe të shtrejt, me u përpjek gjithë se cili, me të regu matë mirën me Zotin e ti, që të thotë, edhe në jetën tonë të përdiqme, punën tonë, fjallën tonë, mendimin tonë, komunikimin tonë, në shtëpi, me komshit, jashtë në rrugë, në tregti, në zyra, në udhëtime, ku do qofshim, e kemi me Zotin tonë, edhe ato që i kemi me njerëzit, e kemi me Zotin, pa me njerëzit. Që do të thotë se fjallën e mirë kur e themi, fjallën kur e themi, që do qoftë ajo, e logarisim fillimisht, a është razi i Zoti për të apo jo. Qëndrimet tona i logarisim, a është razi i Zoti ynë me to apo jo. Ushqimin kur e marrim, ujin kur e pim, e qefin kur e bajm, mërzin kur e kemi, çdo qëndrim, e vendosim në peshoren e pëlqimit apo jo të Allahut Azza wa Jall. Prandaj, herët avon, unë edhe ju bashk, do të largohemi një ditë nga kjo botë. Do të largohemi nga kjo botë dhe ilumi ai, pasaj ilumi ai, që largohet duke marrë me vete, sa më shumë pëlqime nga Zoti Gjithësisë, dhe jo pëlqimet e njerëzve. Sepse pëlqimet e njerëzve, a refuzimet e tyre, janë një hiq i madh. Nuk kanë asnjë lloj vlere, nuk kanë asnjë lloj peshe. Në ditën e gjykimit, do të ketë për atyre njerëzve të cilët do të vinë me vepra të shumta, kanë bërë mirë, thotë se kanë ndërtu xhami, kanë dhënë jetën për një kaos të caktuar. Kanë bërë mirësinë pa fund dhe teksa i pyet Zoti se çfarë kanë bërë me jetën e ty, ne i thonë ja Rob, kemi dhënë jetën për ty, kemi ndërtu për ty, kemi dhënë pasuninë për ty, kemi bërë, i thotë gënjeni, i keni bërë për të fituar pëlqimet e njerëzve dhe i keni fituar pëlqimet e njerëzve. Dhe këtu nuk keni më asgjë. Dhe urdhëron që të merren drejt vendit të ndëshkimit. Të dashurit e mi,
Ta kujtojmë shpesh herë ndollinë e Tërjut në kohën e Hazreti Sulejmanit alayhi salam për të kuptuar thellë se nga do që të shkojmë dhe çfarë do që të bëjmë, ne me kam tona shkojmë ditë pas dite, moment pas momenti drejt një të vërtetë të madhe, të pakontestueshme, drejt vdekjes. E teksa shkojmë drejt vdekjes, që e kemi hak, është mirë që me shku me kam tona e me vepra tona pa I dhanë llogari askujt për asgjë, po duke menu fillimisht në krytë herës e në fund të saj, llogarinë para dorëve të Allahut. Allahu ju dashur.